Në një letër të gjatë të cilën ja dërgon miku të saj, gazetarit Henry Nevison, Edith Durham përshkruan momentet e vështira të refugjatëve shqiptarë në qytetin e Vlorës, të cilët ishin ndëbuar nga grekët pas masakrave dhe pasi u kishin plaçkitur pasurinë. Kjo është koha kur princ Vidi, të cilin Durham e quan mbret, e viziton Vlorë. Pashtu është koha para fillimit të luftës parë botërore, e cilat e shqiptarët ngjallte shpresa për kthimin e Kosovës brenda Shqipërisë natyrale. Hotel Albania, Vlorë, 27 qershor 1914, i nderuar zoti Nevison. Në këtë hotel ka qetësi dhe pastërti. Më duhet të them se rroga me cilën paguhet malingrot, një oficer holandes nga fuqitë e mëdha, janë para të hedhura kot, pasi që ky, sikur edhe oficerët të tjerë holandez, e çojnë kohën duke ulëritur këngë komike, duke pirë alkole, duke ngrën, kurse pikpamja e tij politike është tërësisht pro-greke. Ai më tha se e kishin plaçkitur grekët në Korfus. Në fakt, poshtë ndjerit Thompson, i cili u vra, a dhe kron për të cilin besoj se është oficer i ndershëm, si është më së miri, për të tjerët dyshoj nëse i meritoi rroga. Oficerët holandezë tash nuk janë urdhër të askujt, as të mbretit, as të komisionit për kontroll. Të gjithë japin urdhra kundër urdhra njëri tjetrit. Mbret Vidi në mënyrë irrituese më në fund ka treguar kësaj iniciativa. Të dielën erdhi këtu në Vlorë me mbretëreshën. Vizita ishte të jetë e suksesshme, sa të njeriu do të pyeste pse ai nuk e viziton të mbretërinë e tij më njëherë. Turma të mëdha të njerëzve dolën në pritje. Mbretëresha u ndal që t'i shikonte ornamentet e argjenta në gjoksin e një ushtari dhe u rrethua nga turma. Tretja ishte pamundshme. E vetmja mënyrë ishte që ajo të shkonte te karroca dhe ta shkurtonte ceremoninë. Turma entuziaste i kapikuaj dhe qindra njerëz tërhoqën karrocën deri në qytet, duke bërhoritur dhe bërtitur. Disa malësor pleq të papastër, me respekt e flladitin çiftin mbretëror me mindilat e tyre të palar. Ata, do me thënë çiftin mbretëror, u dërguan te shtëpia Syria Beut, pasi kjo shtëpia më e madhe dhe për cilën mua merdhi ketë. Ata thuhet se janë pro-grek dhe disa antarë të kësaj familje ka shkuar dhe Korfus, që t'i ikin takimit me mbretin dhe mbretëreshën. Pas i drekuan, çifti mbretëror organizoi një pritje, mbretëresha në haremllok, kurse mbreti me burra. Unë shkova në hengun e haremit, është dëm që kjo pritje u organizua në shtëpi private. Hoteli do t'ishte vend shumë më i mirë, pasi që do t'ishte vend neutral. Zonjat e bilerve janë aristokrate ekstreme dhe nuk ju pëlqen të shoqërohen me ato të klasës më tule. Mbretëresha kërkoj që unë shkoja në një bizet private me të, në orën 5:30. Njerës të shumë më porositën që ta lajmëroja mbretëreshin, ja ajo të mos ju besoj këtyre bejlerve, dhe ti thosha se gratit e tyre vetëm një ditë më pare kishin vënë në shpotitje, duke thënë se mbretja kishte shitur tër pasurin për të paguar titullin, edhe se shpejit do të shiste edhe mbretëreshin, edhe se vidët ishin shumë inferior nda shyriajve. Unë i tregova asaj mbretëreshës që të mos i beson dhe kësaj familje të Syria Beut, pasi që thuhej se ishin pro-grek dhe se disa kishin shkuar në Korfus. Por ajo përgjigj duke thënë se nuk ju beson të këtyre fjalëve dhe se mënyra me mirë për të shtuar influencë në popull është në përmjet bejlerë. Unë më nuk pola. Ajo më tha se do t'i jep të 4.000 franga shoqatës zonjave dhe më luti mua që të mbikyrja shpenzimin e tyre për fëmijët dhe gratë. Ajo gjithashtu tha se do t'i jep të edhe 2 pako të mëdha me 2 kiloj rrobash dhe i sasi të supës plugur, e cila duhet zihej dhe shpërndaj. Shkova te Mitesarifi në Xhibeu, i cili duket njeri shumë i mirë, a ishtë nga peja dhe ka humbur tër pasurin, pasi që i ka rënduar të malezezve dhe është aq i përkushtuar për Shqipërinë, sa që do të shpezon të tër pasurin që i ka mbetur. A i më premtoj një ndërtes për fëmijët e smurë dhe shkori me njëherë urdhri, dhe po ashtu e urdhroj shoqjat të zonjave që të shpenzojnë para për shtretër dhe mbuloja. Tashti ka marrë vesh se mbretëresha si dhurat, ja ka dhenë tërë para të gruas Syria Beut e jo grave të komitetit. Të meri këtu është jashtë asaj që e përshkrojnë fjallë. Pamja me të mërshme që kam parë është një grua e ullur në bici disa thas me fëmijët e saj. Tërë familjen, duke pëtekur, ajo ishte e paralizuar deri në masë vizore. Burri i saj ishte vrarë nga grekët kur e dogjën kolonjën para disa muajve dhe tërë pasurinë ja kam plaçkitur e djegur. Ajo e ledaton të djallin e vetëm që ishte vetëm skelet. Këmbë
të vajzave ishin aq tolla sa që drideshin si thupra dhe me zi e gëlltisnin qumështin që u adhamne. Djali vdiq ata, njëra vajz vdiq të nesërme, besoj që edhe tjerët kanë vdekur, por nuk kam patur zemër që të shkoje të shoh. Rast pa shpres, që ka mund të bëj? Mbi 33,000 viktima do të vdesin nëse Europa nuk përmasa. Ata që janë kthyer të shtëpitë tyre kanë psuar keq. Grekët e kanë plaçkitur një familje që e njohun. Burri i kësaj familje ka deklaruar se grekët ua kanë prerë grave veshët dhe kishtat për të marrë nazat dhe vathat, dhe kjo është 10 herë më keq se gjumtimi që kanë bërë malazes, pasi që ata ua prishtin hundët vetëm burrave. Spencer, një Amerikan, më tregoi se në Skorovit ka parë trupa 2 fëmijëve të vegjël dhe të një gruaje e të një burri të krishterë të vrarë me bajonet. Grekët i kanë vrarë të krishterët që refuzonin të deklarohen grek. Në Kujname, një fshat afër Kolonjës, Spencer ka parë 2 trupa të vdekur të 2 vajza 5-vjeçare, që ishin dhunuar dhe pas kësaj ngulfatur. Kjo ishte bërë para syve të nënës së vajza. Kjo grua dhe këto 2 vajza kanë qenë të krishtera ortodokse. Këtu janë gjallur shpresat të mëdha nga lajmet se lufta në mes Austrisë dhe Serbisë është e paevitueshme. Shqiptarët besojnë se do ta marrin sërish vilajetin e Kosovës. Dhe deri tash sa i përket luftimit sotshëm dhe inteligjencës, burrat e Kosovës së bashku me lojalistët e Korçës janë maja e racës shqiptare. Ata së bashku do t'i rregullonin grekët, sikur sa pash Toptani të mos kishte organizuar revoltë të Shijak dhe në Tiranë. Mbretje ka vënë Spencerin në komandë të një trupe burrash dhe kjo gjë i ka trazuar holandezët. Raportohet se Pierre i ka rënë sërish në duart tona, pasi që rebelët janë larguar nga aty. Këto janë lajmet kryesore deri tash. Kështu thuhet në publikimin e kolibri.al dhe ju keni dëgjuar për kushtimin e Miss Durhanit, çfarë ka bërë ajo për shqiptarët. Në publikimet e saj, një kapitull voluminos të tillohet: më i vjetri dhe më i veçantë i popujve të Ballkanit. Ndër tjera Durham shkruan: rreth vitit 600 para rëson, ata u pushtuan dhe mbase u ndikuan gjithësisht nga keltët në veriu. Nga ky trum keltoi lirë, ka priardhjen shqiptari modern. Kështu ai është banori më i vjetri gatishullit ballkanik, edhe fakti se ai ka mbijetuar pushtimin dhe sundimin e një pasionshëm të romakëve, bullgarëve, serbëve e turqëve dhe mbeti shqiptar. Dëshmon mjaftueshëm ndjenjën e tij të fuqishme kombëtar. Asnjë pushtues nuk ka pasur sukses në kredhjen e tij. Se cili fis ka shejtorin e vetë mbroj, edhe se festat kërëmtohen në mënyrë madhështore, kostumet populore me gjitha spukurimet femërore dhe mashkullore, krijojnë pamje paharrueshme. Lufta i ka shfarosur këto troje dhe e ka lënë popullat në uritur, të shkretuar, të plaçkitur, radhazi nga malazez, ser, bulgar e austriak. Periudat e voliqme shqiptarët i shfrytzuan për ndërtimin e fshatrave djegura dhe normalizimin e jetesës. Kishat dhe xhamit së bashku mund gjenden në qytetet më të mëdha. Me që turqit kishin pushtuar Shqipërinë në fund të shekullit 15, shqiptarët vite me radhë kërkonin ndihmë nga Europa e krishterë dhe posaçërisht nga Benediku, askush nuk erdhi. Dhe në shekullin e 18, Islami filloi të përhapej në Shqipëri, ashtu sikurse edhe në trojet e tjera të Ballkanit. Por shqiptarët e vënë në racën para religionit dhe të krishterët me musliman të bashkuan të luftonin turqit për pavarësinë e vendit tyre. Faleminderit.